Ko, ko. Jo, jo, që ashtu është pasha Zotit, doktor, se ke motra me fmi, mi po, ma që ki vojnë, që dhe të të ndri. Se loqkë. Po, jo loqkë, po më kënaqi dhe që dhe që dhe që mi po, të ngona, për që të hurë që janë i djali, vorbi, ta dytë motrës. Fantazi. Po, mirë, ndreqa shpi, nuk o bash me thonë fantazi, po kështu i beke në fakt pjesë. Faleminderit. Qa bën dreq. Doja, doja këtë. Po. Po pasha Zoti po të. Kur ashtu? Para dy jove ke, ne, ti e mure dhe bratit me djalin e vllot tem të modhin, dirqin që ti që, po dy jove ka. E kur po shin tash? E tash tek viti tjetër e drejtor kur vi, kur kam e bota, dhe doktor me i morë një tasi, së një shenjeri. A, ne, pa tjetër. I, që e kam edhe një tjetër klip, që ta kallëzoj këtë, se e xhiru, e djali po mirët me ta pi që tu në s'pi marrë vesh. E, zë. Po, më nal. Po. Shumë mirë. Po të cingron ty a muma? Lebe në cingron. Jo. A, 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 se kom mira. Ku e kam. Ajt. A hiq si mira? Që po s'pe kapin, nuk pe kapin që një, çfarë idiota. A e kapin be këshyrin që po dëm? A të nure, po se kom qef, a të nure, Jo, mu, më le. Pas kam një që po thirë thërë, të lajmëro 500 herë, vër, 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 vër. Emergjenca urdhnoni. Qetësoni. Zoj, zoj qetësoni. Qetëso, më tregoni çka ka mas pari, mos është alergjik ndaj diçka. Mos është alergjik ndaj diçka, mos ka hangër naj naj kumbull me me fara me mos e ka shti naj banon. Ju kanë ju kanë fry kryt, ju ka aj, ju kanë fry syt, ju kanë qyre syt qysh ju banë ku ku ma edhe faqet ju kanë aj kurrë more s'u kon ky kështu. A? Pasha Zoti që po të thom. Unë vetëm pak, vetëm pak zot. Dak lile vetëm mos e që me shire i bojnë kështë po të jo qetë këtu. Po i kom thonë krejt këtu, me motra, me krejt. Thash që kër me doktorin që punoj unë ndrin që kënaq tash e vite aty e kom dëgju se krejt shkon marr mirë, nuk o. Jo doktor, jo që jeti këtu, që po kam qenë me të lavdua diçka po e di krejt, mund është lirë mirë mirë. Veç me Muhametin, pasha Zoti s'po. Jo po nuk po duhet. Jo, Muhamedi me atë rastin, me atë rastin e kallzoi veten, ai shkoi njëri në tavolinë. Për kurrgjë. Unë jem kon kom marrë pjesë aty në operacion. Qysh ke marrë pjesë në operacion? Unë, jo, për vozicion e vozita, se unë e pru në operacion në gjallë e kom pru. Jo, unë e kom pru gjallë, në sallë, Jo, ti e gjallë. ke pru mirë. Mas ne këtu, asin, E, po dhe? po shumë bre që kjo. Të me të më dhe Urdhnoni zë. Po, po, jo, po ndëgjoj, po një rast urgjent këtu nuk po ta qare pa e trajtu. Po, po, zoj, zoj, mirë, mirë, tash, po e nisi jam, tash po e nisi ambulantën, e vetëm më tregoma një adresën, ku jeni edhe me njëre, po niset ambulantë. Jemi në ndërtesën e qeverisë. Ku? Me njerë, me njerë, zë, me njerë, me njerë, me njerë. Qu shpejt, qu shpejt e rast urgjent, paska fryrje të faqeve, sy faqus frymus, edhe kësi sy eksplozivius, ju kanë fry sy. Qu shpejt, ec, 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 me dhëni. Ti bëj pas orë, ti thëmë të merë të benzin. Shkova! Hajde, shkova, shpejt. Shkova, doktor. Shkova se të më asi. Shpejt, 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 shpejt. Ku the adresa, doktor? Ndërtesë qeverisë. Në qeveri? Ku qeverisë të na? Po dhe shpejt se ju këshin fry njerëz sytë e ju ka fry kryete. Po lebre se s'ka kur. Të kjo dhe thash kush e di ku. Qu mërë, Bedri, qu kape me njerë ambulantën edhe shko, ati ka rast urgjent pi ju kanë fry sytë njerit, ju ka fry kryet. E di unë qeveri doktor tash si të thirr veç të thuj le tash lera kravatën se sa s'ka. E di unë, po po shke te Kalisha po ta marr një hamburger. Po thua? Po, po, po. Jo, po shko me pa bureka, sot. Burek më mora? Po, burek me madhe jogurt. Mirë e ki vallaj, me spinaq. Ose a diçka, me ajran. Me ajran, a? Me ajran. Mirë e ki, ka të rrë, më shke po ti ma sa ajran, a pitën një, a dy? Jo, dy, dy, dy ajran. Ja shko, që më thirë si ka pisë të.